Papa Francesku ka emëruar këtë të martër Jan Dodajn si arqipeshk në krye të arqidiocezës metropolitane Tiranë-Durrës. Lajmi është bërë publik nga Kisha Katolike në Tiranë në një postim në rrjetet sociale. Po ashtu ka reaguar dhe kryeministri Edi Rama, i cili shkruan se Jan Dodaj është një arqipeshk i lindur dhe i rritur në Shqipëri. Papa Francesku emëron një arqipeshk shqiptar të lindur dhe rritur në Shqipëri në krye të arqidiocezës metropolitane Tiranë-Durrës. Urime Arjan Dodaj dhe Zoti qoftë me ju në këtë mision kaq fisnik, shkruan kreu i qeverisë. Një urim për arqipeshkun e ri ka bërë dhe presidenti Ilir Meta në një reagim në rrjetet sociale. Me urimin e përzemërt për punë të mbarë, shpreh bindjen e plotë se im Zot Arjan Dodaj, me dedikimin dhe shërbimin e njohur dhe të vlerësuar ndaj besimtarve katolik dhe popullit shqiptar, do ta përmbush me sukses misionin e ngarkuar me detyrën e re, shkruan Meta. Arjan Dodaj do të pasojë në këtë detyrë im Zot George Frendo, i cili mësohet se për një muaj ka dërguar letër në Vatikan për të dalë në pension. Dodaj ka qenë i peshk ndihmës i kryediocezës Tiranë-Durrës.